Presidenti i Republikës Ilir Meta, shoqëruar nga kryetaria e Bashkisë Saran Floriana Koka, ishte në qytetin bregdetar në kuadër të nismës që kanë ndërmarrë Alianca për Durimin e Gjakut. Është një nga ato qytetet apo zonat ku problematika është pak ndër më serioze, përse takon në përqindje së banorëve me talasemi. Ky është një proces i cili besoj do të vazhdojë në mënyrë afatgjatë, në mënyrë që jo vetëm ky problem të stabilizohet në Saran, gjithnjë më mirë, por ikosisht edhe Saranda të vazhdoj të dhuroj gjak të sigurt edhe cilësor. Kreu i shtetit nënvizoi qëllimin kryesor të Aleancës që në vitin 2020 të arrihet objektivi vendosur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë që Durimi i Gjakut të jetë një proces i garantuar tërësisht në mënyrë vullnetare.